Zgjedhjet vendore të 14 majit njohën një pjesëmarrje të ulët nga dy vite më parë, por shifrat e dalë nga kuti tregojnë qartë pasqyrën e reagimit të shqiptarëve në votimet e së dielës që lanë pas. Në përfundim të numërimit të kutisë së fundit për kryetarët, rezulton se socialistët kanë arritur të marrin 54 bashki, përfshirë edhe atë të marrë nga përfaqësuesi minoritetit që u mbështet nga partia qeverisëse. Por përtej suksesit të së majtës, ajo që vlen të theksohet është se numri mbështetësve të së listë rozë nuk ka lëvizur krahasuar me zgjedhjet e vitit 2021. Sipas shifrave për kryetarët, Partia Socialiste ka mundur të marrë të paktën 785.447 vota në kuti të numëruara. Të ndryshme, mbështetja ka qenë me 17.313 vota më shumë se dy vite më parë, kur fitoi zgjedhjet parlamentare. Nga ana tjetër, duket se është opozita ajo që nuk i ka bindur dot qytetarët të shkojnë drejt qendrave të votimit. Kjo pasi koalicioni Bashkëfitojmë, ku bënte pjesë Partia e Lirisë, PPDN-s dhe Rithemelimi, i drejtuar nga Sali Berisha, ka mundur të marrë vetëm 486.580 vota, duke u renditur forcë e dytë. Me këtë rezultat, ka të paktën 3.000 vota më pak se mbështetja që ju dha Ramës. Forcë e tretë renditet Partia Demokratike e drejtuar nga Enke Lejd Alibeaj me vetëm 51.185 vota, të dhëna për 14 kandidatët për kryetar, por duhet parë mbështetja që ka për këshillat për një pasqyrë të plot. Edhe nëse do të bashkojmë votat e Alibeajt me ato të Bashkëfitojmë, Rama sërish kryeson me rreth 250.000 vota më tepër. Madje edhe nëse do të shtojmë edhe votat e partive të tjera pjesëmarrëse, Partia Socialiste është 222.000 vota para. Krahasuar me vitin 2021, kur Partia Demokratike ishte në koalicion, të dielën rezultuan rreth 192.000 zgjedhës që i mungojnë pjesëmarrjes, përfshirë votuesit e LSI-së së atëhershme që arritin rreth 100.000. Madje shifrat e opozitës duket se janë si ato të vitit 2015, por në atë kohë 500.000 vota u fituan pa LSI-n, e cila ju bashkua socialistëve, duke arritur rreth 1 milion vota dhe duke fituar shumicën bindëse të parlamentit në atë kohë.